nëse ne do ju besonim vetëm reklamave që shohim apo informacioneve çfarë lexojmë në internet, me shumë gjasa të gjithë do ishim duke konsumuar të paktën një lloj vitamine kështu në baza ditore. Pandemia ka ndikuar që ne ti kemi farmacit vendet e frekuentuara më shpesh, pra shtëpi, punë, shkollë, farmaci. E as shkollë jo, shtëpi, punë, farmaci në pjesën më të madhe. Jo vetëm për ne triturit, por edhe për të vegjëlit që i kemi merak. Për shkak të imunitetit të turit, prindrit në shumë raste marrin suplemente ushqimore shtesë, edhe vitamina për fëmijët që ofshin bebe, edhe për pjesën disi më të rritur. Vitamina C është më e kërkuar nga prindrit, por nuk mbetet pas. Vitamina D, që është marrë shumë, sidomos pas varianteve ndryshme të Covidit. Por mjekët miq, edhe farmacistët sugjerojnë që vitaminat apo suplementet të merren me rekomandim të mjekut pediatër, sepse jo gjithmonë janë nevojshme, dhe si çdo gjë në jetë, edhe nëse është me tepric, mund të bëj dëm. Ama nëse fëmija ushqehet me, nuk dua ta them unë, se doja lëm ekspertes flas. Kemi farmacisten e ftuar në studio që është bashkuar me ne, Alketa Bicia. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Është kënaqësi për gjithë ata që nuk e dinë, Alketa është jo vetëm farmaciste, po edhe mjekë, sepse ka mbaruar edhe mjekësinë. Kështu që me shumë interes këtë mëngjes për të ditur dhe për të kuptuar për një temë që në fakt nuk e di sa njerëz dhe sa prindër mund të jenë të shqetësuar gjithkohës dhe duan të marrin informacion përveç se çfarë blejnë, po duan edhe të komunikojnë me farmacisten. Po, është shumë e vërtetë, sidomos gjatë kohëve të fundit është shtuar shumë numri i prindërve të cilët vinë për të marrë informacione për suplementet apo vitaminat çfarë mund t'ju përdorin fëmijëve të tyre. Duke marrë parasysh që jetojmë në një kohë në të cilën informacioni vjen nga shumë burime të ndryshme, duhet edhe ta ndajmë kujt i besojmë, kujt mos i besojmë. Kështu që ti drejtohesh një specialisti është gjëja e durë që mund të bëjë një prind për fëmijë. Do të thënë ka pasur shumë interes nga ana e prindërve për suplemente ushqimore për fëmijët e tyre, sidomos në këtë periudhë. Patjetër. E konfirmon. Patjetër. Është më sa e vërtetë. Po a i kërkojnë këto suplemente prindrit për fëmijët e tyre kur i ka rënë imuniteti, do të thënë kur mund të kenë kaluar ndonjë virus sepse jemi edhe në një stin till, kur nëse kanë dyshuar apo kanë vërtetuar që mund të kenë kaluar Covidin apo i marrin edhe për ndonjë arsye të caktuar ose pa arsye. Do të thënë çfarë ke kuptuar ti nga bisedat që bën? Atëherë realisht ka dhe shumë prindër të cilët i ndoshta të friksuar nga situata ose me një ankth të krijuar nga situata që ne po kalojmë vitet e fundit, thjesht paraqiten për të marrë një vitamin pas një arsye të caktuar. Prandaj kjo është arsye pse ne pyetjen e parë që i bëjmë dikujt që kërkon një vitamin për fëmijë është përse të duhet, çfarë pret ti nga vitamina, që vitamina ti japi fëmijës tënd. Dhe këtu marrim informacionin e nevojshëm pastaj për të zgjedhur diçka apo për ta sugjeruar prindin për diçka, sepse do duam të bëhemi shumë praktik. Cilat janë konkretisht vitaminat për shkakun që marrin më shumë? Vitamina C, zakonisht prindit e kanë shumë merak mos ushqyerjen mirë të fëmijës, duke marrë parasysh faktin që fëmijët nuk mund të ushqehen me vakte të larmishme dhe të bollshme, dhe kryesisht vinë dhe thonë, oh, më duhet një vitamin për oreksin. Në vaj peshku zakonisht marrin, nuk di a sugjerohet për fëmijët vaj peshku? Kryesisht vaj është krijuar ai miti që vaj peshku duhet përdorë më tepër për në dimër. Por vitamina C, të gjithë e dinë që okay, nëse një fëmijë nuk ka oreks, merri një vitamin C. Por jo, gjërat jo gjithmonë janë kështu dhe jo gjithmonë duhet të shkojnë kështu. Përjashto faktin kur në një moment të caktuar të jetës apo të rritjes së një fëmije është e nevojshme një vitamin e caktuar, jo në të gjitha rastet e tjera të bën mirë apo duhet të merret. Që do thotë përgjithsisht vitaminat që prindrit i duan për fëmijët, ti nuk do t'i aprovoj apo jo? Unë do t'i aprovoja më tepër një ushqyerje të larmishme të fëmijës, baza ajo që furnizon organizmin me të gjitha vitaminat e nevojshme, kështu që ne shumë prej vitaminave të cilat neve kërkojmë t'i marrim të gatshme mund t'i gjejmë fare mirë në një ushqim të larmishëm, të shumëllojshëm në natyrë. Por aty ku ne më thëmë prindrit ndahen personet e rritur dhe kryojnë dyshime është si nga ushqimit i asnjërë nuk e logaritot se çfarë përbërësi shmerë, çfarë të mira shmerë, sepse është pak e vështirë. Se i bie të hysh një teme që nuk e di si është prodhuar ushqimi, si është rritur më të tash nga këto. Kurse kur ke suplementin ti ke të shkruar aty se sa çfarë doze po merr, apo e kam gabim? Po ti ke shumë të drejtë, por nëse duhet
në asaj që unë i më shoja ishte ushqim i larmishëm, ushqim i larmishëm, do të thotë, nëse neve i marrim pothuajse të gjitha perimet, të gjitha llojet e perimeve, të gjitha llojet e frutave, ti jesh i sigurt që pothuajse shumicën e vitaminizmit ka nevojë neve i zvendësojmë, i marrim anë të këtyre ushqimeve. Siç e përmenda, përjashto rastet e veçanta siç kemi fëmijët të moshës deri në një vjeç që është mirë të përdoret suplementi me vitamin D, sidomos ata që ushqehen vetëm me qumësh gjiri, pasi është vënë re që sasia e vitaminës D në qumshin është pothuajse e vetmja e met e vogël e qumshit të gjirit. Në këtë rast e për shembull rekomandohet, është rekomandueshme një përdorim i vitaminës D deri në 400 unitë në ditë, dhe din këtë gjë. Por në momentin kur fëmia kalon nga ushqyerja me gjinë ushqimet solide, vitaminat fare mirë mund t'i marrë nëpërmjet ushqimit. Pra qumshi i gjirit mund të ketë mungesë vitamine D, po kur mund të kesh bërë plashtopje. Dëgjoj. Ndërkohë, nga ana tjetër është pak e vështirë ta kuptosh edhe të nxjesh një konkluzion se që marrin prindrit kur vinë në farmaci për të kërkuar një suplement, a e kanë marrë nga interneti, nga leximet ndryshme, se dyshoj që një pjesë e mirë e prindërve kanë kohë t'i hynë me kohë revistave mjekësisë, A e marrin nga informacion nga interneti, nga ndonjë program, nga mediat, apo nga e themi nga konsultat me mjekët, se dallohet dikush që është i mirë informuar, di çfarë flet. Dhe sa mund të kesh luksin ta kuptosh të në banakun e farmacia, se e gjithkohës në lëvizje. Interneti është furnizuesi kryesor me informacion, sidomos për prindrit e rinj. Çdo pyetje që kanë, kryesisht ndoshta edhe përpara se të paraqiten tek mjeku apo tek farmacisti, do ta kërkojnë një herë, do ta googëllojnë një herë edhe do të shohin përgjigjet çfarë marrin. Por duhet të themi që jo gjithmonë në sajtet për një informacion të vlefshëm dhe të duhur. Duhet të kemi parasysh që dhe përdorimi vitaminave më tepër se sa duhen, janë disa lloj vitaminash të cilat akumulohen në organizëm dhe përdorimi tepruar i tyre mund të sjellë edhe efekte anësore madje. Kështu që edhe pse ne i quajmë vitamin, duhet shëm i tyre sidomos tek fëmijët. Sigurisht që prindrit nuk e kanë kohën që të hulumtojnë të gjithë materialet shkencore dhe prandaj janë ekspertët dhe mjekët që të pyeten për këtë punë, kështu që nuk ka nevojë që të shpenzosh kohën që se ke për të marrë një informacion që në fund të ditës e ke shumë kollaj, mjafton që të pyesësh ekspertin. Por prindrit me të drejtë mendojnë që do duhet të kompensojnë në një farë mënyrë të fëmijët e tyre të paktën sasinë atyre vitaminave që ndoshta fëmijët nuk ja marrin nga ushqim. Nuk mund të han brokolin, që nuk mund të han perime apo zërcafate të ndryshme. Dhe prindrit thonë, dakord, këtë ushqim fëmia s'ma ha, po unë mund të jap një vitamin. Atëherë, sigurisht, do me thënë, jo se ishim duke folur që ushqimi është një zvendësues shumë i mirë i vitaminave dhe pa tjetër që mos ushqyrja... Burimi kryesor, absolutisht. Pa tjetër. Dhe sigurisht që mos ushqyrja si pas nevojave që një organizm ka, pa tjetër që do të qojë në munges të këtyre vitaminave dhe që do të duhet ato të zvendësohen nga jashtë. Ky është një fakt të cilin neve nuk i shpëtojmë dot, nuk i shkasim dot. Kjo është arsyeja në të cilën dhe këto janë rastet në të cilët prindi duhet të diskutoj me mjekun pediatër, me mjekun e konsultores apo edhe me farmacistin për të vendosur se cilat janë vitaminat e nevojshme për fëmijët. Jo gjithmonë një multivitamin apo jo gjithmonë mega doza të vitaminave janë të mira për fëmijët, sepse së fundmi po flitet shumë edhe për mega dozimet e fëmijëve apo të njerëzve me vitamina. Që janë megadozat? Megadozat janë dozat të cilat e te kalojnë atë 100% të dozës ditore të nevojshme që organizmi ka për një vitamin të caktuar. Dhe do ishim më pas problematika, apo jo? Sigurisht që po. Vitaminat ndahen në grupe, vitaminat ndahen në grupe të ndryshme. Kemi vitaminat të cilat i quajmë liposolubile, ato të treçmet në yndyra, të cilat organizmi jon i akumulon. Të gjithë sasin që merr nga jashtë e akumulon në indin dhjamor ose në mëlçi për ta mbajtur si rezervë. Ne sikur kemi ngrënë ndonjëherë, domethënë, në atë lloj. Edhe akumulimi i tepërt i këtyre vitaminave në organizëm sigurisht që sjell pasojat e veta. Kështu që gjithmonë duhet patur kujdes nga ky tejkalimi 100% dozës ditore të nevojshme. Kështu që po të lloj tjetër bërë një ndarje, nuk e kuptova. Bëra një ndarje të vitaminave. Këto ishin vitaminat liposolubël të cilat organizmi depoziton. Pasi ka edhe vitamina të tretshme, ato që janë të tretshme në ujë kryesisht, të cilat organizmi thith aq sa ka nevojë dhe pjesën tjetër e jashtë.
Faleminderit shumë. Ndërpi në rregull, do bëjmë një shkëputje shumë të vogël. Tani rikthehemi me farmacistën studio për të vazhduar në pjesën tjetër të bisedës për t'i dhënë një lloj qetësie edhe prindërve, edhe një lloj informacioni mbi gjëra që është shumë e rëndësishme. Është me interes për ditur këtë mëngjes edhe për të kuptuar më shumë se, okay, duhen marr suplemente gjithmonë duke i mshuar faktit që nëse janë të nevojshme dhe nëse organizmi ka deficiencë në to, do i marrim. Nga jashtë, nga ana tjetër, edhe vitaminat ndahen sipas stinëve, që thot ka vitamina të caktuara që mund të merren në periudha stin muaj të caktuar apo jo? Si omega kjo vaj peshku domethën. Që themi që merret gjatë dimrit, po me sa duket është më së vërtetë që marrja e vitaminave duhet ndar në varet kur organizmi ka më tepër. Vitamina duhet lexuar dhe duhet kuptuar. Marrim një shembull, për shembull, siç është vitamina D. Vitamina D është vitamina që lëkura jone sintetizon nga rrezatimi diellor, kështu që zakonisht rekomandohet të merret më tepër gjatë periudhës ftohtë të vitit, kur rrezatimi nuk është, kontakti i diellit me lëkurën nuk është aq i dur sa për të plotësuar sasitë ditore të vitaminës D. Dhe rekomandohet më tepër në periudhën tetor deri në mars, është e rekomandueshme që të përdoret. Kemi për shembull vitaminën C. Vitamina C, si për efektet e veta të fuqishme antioksidante, rekomandohet më tepër gjatë gjendjeve virale, gjatë gjendjeve kur organizmi ka një patologji apo një sëmundje të caktuar. Të gjitha vitamina duhet të lexohet dhe duhet të kuptohet në vetvete. A ka një komunikim gjithashtu që e bën vet organizmi, se ju thoni duhet të lexohet dhe duhet të kuptohet, përveç këshillave mjekësore në një farë mënyrë për përdorimin e tyre dhe për kohën kur duan marr, a flet organizmi me ne për të na thënë që kemi nevojë ose jo për një vitaminë? A ka shenja që mund të kuptojmë? Sigurisht, kjo është arsyeja kryesore për të cilat ne i marrim vitaminat, për të mund të vëmë re që atëherë në momentet të paktën të na bëjë të shkojmë te mjeku, jo të marrim vendime vet. Çdo lloj ndryshimi që ti kupton në organizëm, ndonjë analizë pastaj për të parë nga vjen, për shembull një lodhje, një tej lodhje e organizmit, një çarje këndit të buzës, një problem me lëkurën, një problem me rënien e flokëve, gjithçka që ne shohim që është ndryshe nga normali, na bën të mendojmë që diçka nuk po shkon. Dhe pas një konsulte të caktuar mund të shohim që mund të kemi nevojë për një lloj vitamine të caktuar. E qartë. Do me thënë, e para të kemi kujdes nga mega vitaminat edhe nga mbingarkesa e organizit me vitamina, sidomos tek fëmijët. Po në këtë rast, a vëmë re simptoma? Në rastin e mbingarkesës me vitamina? Po, pa tjetër, sigurisht që vëmë re. Cilat mund t'jenë? Vëmë re simptoma. Po, sërish ato mund t'japin po të njëjtat shenja që na jep mungesa e vitaminave në organizëm, edhe mbi dozimi i vitaminave mund t'japi, ka vitamina të caktuara që mbi dozimi të cilave mund t'japi rënje të flokëve, mund t'japi çarje të këndit të buzëve, e të tjerë. Domethënë janë pothuajse të njëjtat simptoma në një farë mënyrë që vijnë edhe për shkak të mungesës, po edhe për shkak të tepricës. Megjithatë, fëmijëve mund t'i japim suplemente apo jo? Atëherë, është e rekomandueshme që fëmijët të paktën deri në moshën 4 vjeç përdorimi suplementeve shtesë të diskutohet me një mjek, të flitet me një mjek për të zgjedhur dozat e duhura edhe vitamina e duhur. Nëse një fëmijë kemi me një mjekim të caktuar, sërish duhet të diskutohet lloji vitaminës që do të përdoret, pasi ka vitamina që të cilat mund të ndërveprojnë me mjekimin që është duke marr fëmia. Gjithashtu, do me thënë edhe fëmijët mbi moshën 6 vjeç, nëse ne do duhet të marrim një vitamin, duhet të bëjmë kujdes që kryesisht asnjë prej lëndëve të mos të kalojë atë 100% e dozës ditore të nevojshme që ky fëmijë ka nevojë. Ka edhe një problem të madh me vitaminat që është kombinimi me njëra tjetrën, apo fakti që njërën e përthith organizmi nëse ke edhe një tjetër vitaminë që duhet që të marrësh të vitaminë, domethënë formula kimike që nuk janë edhe aq të lehta që prindrit t'i kenë në vëmendjen e tyre edhe t'i memorizojnë edhe t'i dinë gjitha, prandaj edhe gjithmonë këshilla me mjekun është e nevojshme. Megjithatë, ka ushqime që
s'do duaj për asnjë rast të evitoheshin apo jo. Sigurisht. Frutat dhe perimet, ushqimet me ngjyra, si të themi, ngjyrat në pjatën ton nuk duhet të mungojnë as edhe një herë. Edhe është e rëndësishme ndonjëherë tek prindrit jo sasia që fëmia konsumon, sesa larmishmëria e ngjyrave të cilët fëmia konsumon. Marrim një shembull shumë të bukur. Vitamina A, për të cilën një fëmijë ka nevojë. Nëse neve e marrim në formën e vitaminës A, organizmi dhe ne nuk kemi nevojë, organizmi e akumulon te pricën dhe e depoziton në indin dhjamor apo në mëlçi. Ama një ndër burimet kryesore të vitaminës A, për shembull, është karrota. Dhe aty vitamina A gjendet në formën e prekusorit të saj, siç është beta-karoteni. Nëse ne marrim më tepër se ç'duhet beta-karoten, organizmi jon nuk e akumulon. Mban vetëm aq sa i duhet dhe pjesën tjetër e jashtë. Pra, natyra është. A mund të ndodh që teprica dhe mbingarkesa të ta çojë fëmijën apo individin në një rast alergjie? Jo, alergji nuk e shkakton teprica apo mbingarkesa, alergji e shkakton intolerancë, alergji nuk e di. Po, edhe intoleranca. Intoleranca është organizmi nuk toleron dot një ushqim të caktuar. Jo më tepër se sa mbingarkesa, mund ta çoj janë disa mekanizma të papranueshmërisë të organizmit ndaj atij suplementi apo ndaj asaj forme vitamine. Nuk është se mbingarkesa mund të çojë në alergji. E fundit fare se do ikim, meqense i përmendë pak, do ikim nga kjo orë, do shkojmë në orën e 2 deri tek lajmet e orës 8. Ti përdor diçka për flokët? Ke shumë bukur. Po merr gjëra shtesë për shkakun ndonjë në periudha të caktuara po. Sigurisht, patjetër. Unë përdor zakonisht multivitamina, të cilat janë kryesisht për flokët. Ishte ajo që të thash që neve e ndajmë për çfarë na duhet. Prandaj pyesim për çfarë të duhet vitamina, çfarë do të marrësh prej saj, që cilën prej lloj të përdorim. Okej. Okay. Faleminderit shumë Alketa që ishe me ne. Faleminderit doktoresha. Ke dhe emrin e motrës time.